Sulmuesi I shqiptar I Granadës, Mirta Uzuni, ka qenë protagonist kryesor. Në fitoren 3-1 ndaj Tenerifes, duke shënuar 2 gola në këtë përballje të La Liga 2. Këta gola që e ndihmuan së tepër mi Granadën në rrugën e saj drejt ngjitjes së La Ligës, janë dhe një motiv I më shumë për sulmuesin shqiptar I cili nuk ka kaluar një periudhë të mirë gjatë kohëve të fundit. Pas ndeshjes, Uzuni reagoi në faqen zyrtare të klubit, duke falendëruar tifozët e Granadës për mbështetjen e tyre të pakursyer. Me një spanjishte të rrjedhshme, ajo shpreh: "Jam shumë I lumtur për këtë fitore të rëndësishme për golat e mi. Mbi gjitha duhet të falenderoj tifozët tanë të mrekullueshëm për mbështetjen që na kanë dhënë gjithmonë." Uzuni gjithashtu premtoi se do të bëj gjithçka për ta kthyer Granadën në La Liga. Do të luftojmë deri në fund për të arritur ngjitjen në La Liga, ju premtoi se do të japim maksimumin në çdo ndeshje, tha ai. Me këto fjalë, Uzuni ka ngjallur entuziazëm dhe shpresë mes tifozëve të Granadës, të cilët presin që skuadra e tyre të rikthehet në elitën e futbollit spanjoll. Performanca e tij është një faktor kyç në këtë rrugëtim. Hola afición, soy Mirta Uzuni y muchas gracias por venir hoy. Esa victoria y mis goles son siempre para vosotros. Muchas gracias por el apoyo y estoy siempre aquí para marcar goles y para ser feliz todo Granada, para ese escudo. Estamos todos juntos para ir a primera y confiamos hasta el final con vosotros, podemos ir a primera. Os quiero.